Muja, momentit, kemi përzjedhur në rubrikën për balë të ftuarve. Besoj që të ftuarit kanë përgatitur ca pytje të vështira. Kush do t'a bëj goditjen e parë kështu, me qenë se përflasim me gjuhë futbolit? Profesor, golën e parë. Profesori. A, për golë nuk e di, goditja është me rëndësi. Neç. Pytje e parë është, a ndihesh i ofenduar kur shumë gazetare edhe portale këtu edhe median në Kosovë e ofendojnë kombëtarën e Kosovës duke quajtur përfaqësuese? E sjell ka e sjell, ne që e qanë aty, ku i dhem dhëmbi. Ky term është term që duhet të flitet gjatë për të, se a duhet quhet kombëtare apo përfaqësuese. Unë nuk mëj me ta jap një përgjigje shumë të saktë se si duhet quhet. Unë e për vetje quaj kombëtare e Kosovës, personalisht, kurse a ndihemi ofenduar, se cilë e ka drejtën e mendimit vetë të shprehet, edhe atë mendim sigurisht se ka fakte për çka e flet, kështu që nuk është ndonjë ofendim që fëse shprehet për këtë termë, kom fjallën, nuk më ndoj që është ofendim për mua. Se për mua shumë ofendim i ronë, unë e i shoj me nonë, gjitha ta që... Ajt! Kujtes, nesh, kujtes. Kujtes. Jo, për shuzer rastën, do më thëmë, publikisht, me... Dhe gjitha ta që... E quajnë përfaqësuese. Êshtë në fakt, është në ofendim, sepse zakonisht me quajt dikan më purë, se sa që është me status, të zonë, me quajt një... Qa të zonë, një profesor universiteti me i thonë të jeni qoban, kjo është ofendim, apo? Po me thonë një qobanit... Për cilin është ofendim? Ha? Për cilin? Jo, jo, po me thonë një qobanit, të shumë një qoban, nuk është ofendim. Këtë rast për një ekip, i cili është i pranuar nga FIFA, UEFA, si ekip komtarë, dhe që lunë në ligën e kombëve, me qujtë përfajsuse, se... është ofendim. Në fakt, gjdo komtare është në një mënyrë edhe përfajsuse, por kjo është si që është gjdo profesor edhe arsimtar. A ki pytje tjetër për mujën apo e përfundove me kaqë? Ma vonë, shkurta. Unë kësha dashë më të aboni një pytje, a mendon se sporte dhe arti kanë diçka që e lidhen njona tjetërën? Apo janë kontrast dy profesione? Po sigurisht se janë dy profesione ndryshme, po sigurisht se kanë përbasht, kanë shumë qka. Mendoj se në fush duhet jesh edhe një artist i madhë, do të tëtë me topin e kam fjallën, jo jeni me brusha, me ato tjera do të tëtë elemente, kurse ne duhet performojmë me topin, të jemi disa artist vërtet fushës futbolit, mendoj që kemi të përbasht shumë. Mos më zgjatë ma shumë, kemi të përbasht ta shumë. Oke. Une, do është ta me të pytë, sa janë të përgadit futbolista tonë, fizikisht, psikisht, edhe sa janë disciplinum, edhe sa kanë kushte. Për shambull për punën e të ushqyrit, zgjatjet, qëhin, të fjetjes, do me thonë krejtë qëto... Êshtë po du me specifiku në pytjen. Du mund të flasë është pak ma gjatë se ti hapi disa tema. Po. Vështë përdu me specifiku pytjen dhe tëtë që të ditë që ka me të kësi përgjigje, e ke fjollin për lejtarët e komtarës Kosovës, apo e ke fjollin për futbolin e Kosovës? Po, për lejtarët e komtarës to. Kështu, saj përket komtarës Kosovës, ata janë gjithë profesionistë, ata qëftonë. Dhe tëtë, 95% tyre janë lejtarë që janë në të huaj, po flasë të huaj në atë aspektin që luaj në për klubet të huaj a në Kosovë mund dohtë kjo që për e përmendit. Për në Kosovë ma shumë përmendit e vese. Po, e qëfëse i referuëm e Kosovës, tashme i kemi dy ndeshjet Kosovës dhe të që janë zhvillu, edhe kanë qenë të përfaqësuar dhe tëtë me lojtarë nga Kosova shumica, kemi pas edhe dhe tëtë përzim edhe me të kombinum me lojtarë edhe nga jashtë, po sigurisht se mungon, shumë që ka mungon, po edhe në futbolën e Kosovës, ka një profesionalizm, është duku zhvilluaj profesionalizm, në fjallin profesionalizm është fjall shumë e madhe që duhet të hynë gjitha ato që i përmendit i ato elemente, po shumica për i tyre veç kam fillu të preken, në qëfëse preken, besoj që me kuën do të zhvillohen edhe do të amorin vetën edhe shpesoj që e ardhma e futbolit tunë, apo futbolista tunë tjetë profesionale me plët kuptimin e fjallis profesional. Pajndirët. Gali për kauna personalit, cilë e u konë golli maj bukër që e ki bon karirë tonë? Edhe qysh, makaz,
penalti, gjujtje, prej faullit, cilë hukon, që me dhëmë ti që hukon maj bukër. Unë kam shënu gola shumë, prej shumë, do të thëtë prej pozita, po një që më ka përqime shumë ti ka qenë... E manë manë kështu? Po, po, sigurisht. E manë manë ka qenë në një ndeshje këtu në futbol në Kosovës, e kemi po Ronaldinën që e shënon atë golin për funi murit, do të thëtë muri kërcen që mos me e shënu gol, se zakonisht faullat shënon goditën për mi mur. Edhe bashkëgoditet këndi ku është muri, edhe unë kujtohet shumë mirë që 2-3 ditë më herët e dha Ronaldinho golin do të të përfuni murit, edhe unë arrita do të të njëtë në njërë të shënoj një gol, bile e inspiruar nga Ronaldinho. Po, sigurisht. Edhe ka qenë distanca pak ma e larë se Ronaldos, kurse tash është problem këtë shënohet, pasi një lojtarë zdaja shtrijet në tokë, me shpinë... E kanë pësu forën, se me Ronaldinho. Po, pas Ronaldinho, kam pare dhe lojtarë tjerë që kanë dhënë golat njëtë, mirë po tash gjithu. Ronaldinho ka qenë do të të ajpore që e ka njësë këtë rukëtim, apo këtë ide që ka pas, ka qenë një pilotarëve të mi të preferun, edhe sigurisht se kom pas që ka me marë, po me mira ka qenë që është interpretu edhe nga ona ime në njërën më të mirë, mos të mjeshtrore. Top 3 lojtarët që ti vlerëson mas shumë ti, prej kur për cjellë futbol, lunë futbol, je pjesë e futbolit, edhe pse? Zidane. Okej, numër 1. Del Piero. 2. Edhe është Buffon, portieri. Po i marë 3 report janë, dhe tëtë Zidane është me sushor, Del Piero ka qenë si trekuartist, po ka qenë më shumë dhe tëtë në reportin e sulmit, edhe portier. Portier Buffonin e njojnë gjithë bota, një për portiera matë mirë botë, më cilësor që ka ndodhë në futbolin botëror. Zidane ka qenë një futbolist i jashtëzakonshëm, me një teknik, me një vizion të lartë, të lojës, kurse Del Piero ka qenë një legend e Juventusit dhe një emën shumë i madhi futbolit italian, po ashtu dhe botëror. Do të të këta tre emëna i veqoj shumë edhe i du ndoshta mas shumë të mbut. Kisha me pyet, cilë është fitoria ma ambël për ty në futbol, një ekipi ndaj një ekipi, sëpse unë e kam një të regim të emë nësë intereson më më të regu, po po më intereson... Për zakonisht, fitoria ma ambële është minutat shtesë kur bëhet. Po, veç një rast konkret, për shumë, që e njohim të gjithë. Kur dikush e ka muj dikan, një ekip, për shumë, Prishtina, Trepqa, Komtarja, Kosovës. Manchester United, Champions League-es. Jo, më kujtu, do tëtë, loja Milan-Liverpool, do tëtë ka qenë Liga e Kampionëve, do tëtë finalja, ka qenë 3-0 rezultati për... Mos ma përmend Stambolin, tash. Preke shumë njerës, po kjo ka ndodhë, veç nuk po e të thamë tash që do ndodhë apo diçka tjetër. Ka qenë 3-0 ajë rezultat, edhe pëse nuk e pëlqej asë njërën për këtyre ekipe, po ka qenë shumë interesante, edhe ka qenë një fitore ambel, do të të Liverpoolit që ka rikëthy rezultatin, më dikonë 10 minutat e fundit, do të të shene 4 gola, kjo është diçka jarë zakonshme, dhe është diçka shumë ambel. Kisha po qef me spjeguë... Hajde, thuje, veç shkurt. Po, për më ka qenë në vitin 1984, në Beograd, Crvena Zvezda Prishtina. A, 2-1? Jo, rezultati ka qenë 3-1 për Prishtinën. Unë kam qenë në ushtarë në Beograd në atë ko, dhe për me dalë me po ndeshjen, isha i sigur që Prishtina hupë, sëpse Zvezda ishte atër e para më duket, kurse Trepqa luftën të për qëndrim në ligë, kjo Prishtina më falni, dhe u lidhe me gjithë baterin, me gjithë reportin, aty që do të fitoj Prishtina, vetëm që të marja leja për me shku me po ndeshjen, por me nga një birë, ka qenë, po më dojë shkushti, por aj komandante nuk ma dha lejen, tha jo, dhe që e në radio, edhe pse edhe aj ishte pjese i këti basti, edhe unë prej mërzis që tash edhe do hu basen, edhe s'po mëj me palojen, flejta. Kur po ndëgjoj, dhe më honë transmitim, ma zgjoj gjumin që Prishtina me gollin e Batrovicit u dhejsh 1-0. Pastaj u bë rezultati 1-1, pastaj 2-1 Fadil Vokri, pastaj 3-1 Batrovici, dhe naturisht kjo ka qenë bombë në atë kohë në futbolin asë kohë, edhe për mu kjo ka qenë fitoria më e ambël që e kam prejtu në futbol. Vetëm 6 vjetë kam qenë. Sa vjetë ke qenë atër? 84, dhe nga po? Po, 84. 84 të në kam qenë 6 vjetë.
është. Më thanë njëjt. Unë kam qenë ushtar 18 vjeç. Jo, deshta mund të lidh me profesorin që tha më herët, edhe kjo po ma dëshmon, që ka e tha tash këtë ngjarje, që tha futbolli është politik, e kjo do të thotë i ka mbetë prej kohës të kaluar që futbolli është politik, e ka dhe këtë ngjarje që është e lindë edhe kjo politikisht, pas e dim në armikun tonë për betum. Si në futbol, po është në politikë edhe njëtë në përgjithësi. Okej, a keni ndoj pytje tjetër për Mamet? Jo. Unë i përfshina gjitha. Më të përfshin jonë me bënë e pytje të fështirë. Ja, nuk për nga të zmojnë. Falem deri qëmë. Falem deri qëmë që e sonë të mene.